trasim me ndim mire të Zotit me të jetës, por edhe momenteve të vdekjes së saj. Rikard Larja meriton të një lam të mirë malështore, për shkak të situatës së pandemis, a ju përcol nga familjarët e miqë të ngusht për në vanesën e fundit. Ashtu si që kishte lënë amanet, Rikard Larja do të prehe në vanesën e fundit në Shkodër, në qytetin ku lindi dhe u rrit. Në ato burg më të bukur dhe ashtë në ato burg qendror, sepse me talentin e ti ka inkuraju, ka ngushtu jetën e ka dhonë e shërë ka mbrejt në përmjet rjetëve, shumë njës të thonë, miku je, miku je. Rrugës për në vanesën e fundit, a ju përcol edhe me Eduard Rokitje të dashamirësve të artit të ti. Endonë se përcjedhja për në vanesën e fundit nuk ishte madhështore si që a je meritonte, si që shprej bashkëshortja Marieta Larja ishte shumë njërzore. Në përcjedhja ka gjithë thjesht, por shumë shpirtërore, mesajet pa fundja në gjitha, vetëm që kanë daluar pjesën njërzorat, pjesën e mirë të Rikardit, jo thjesht pjesën e Rikardit, pjesën e ekranit. Në falenderojmë me shpirt që e thujet këtë vështirësi dhe jeni këtu me nesot. Në 1 prill, Rikard Larja festoi për vjetorin e 77 të lindjes, e për shkak të humbjes së luftës së tij me një smundje të rëndë, do të jetë e fundit.